Veza. Veza kanë ndikuar shumë kostot normalisht në të gjithë botën kanë ndikuar, por kanë ndikuar dhe pandemia ra virusi i shpendëve para një viti, siç preku, dhe kjo dëmtoi pjesën më të madhe të shpendëve në të gjithë botën. Kërkesat e larta ishin në sezonin e para vitit 3 dhe zakonisht është sezoni ku dhjetori është stina ku pulat nuk prodhojnë shumë vezë. Kërkesa është e lartë dhe veza nuk është diçka që ti mund ta ruash nga augusti dhe në dhjetor, por konsumi është i vazhdueshëm. Në kjo solli mungesë të madhe dhe rritje të çmimesh. Edhe rritje të çmimesh. Sa ka qenë dhe sa është bërë dhe sa pritet të bëhet? Çmimi i vezës. Po flas për vezën e fshatit, apo vezën e fshatit. Veza e fshatit ishte 250-300 lekë të vjetra, ndërsa tani ka shkuar me çmim 500-600 lekë të vjetra. Dhe sa mund shkoj? Ja, unë ende 35 lekë e marr. Jo, flas vezën e fshatit, flas janë këto pula që rrisin vetë fermeret, vetë fshatarët. Pritet që të rritet sërish çmimi? Pula e lirë, jo, që na thoshte Jonida. Nuk besoj se do rritet më, sepse lëndët e para, siç është mistri, soja, gruri, po psojnë ulje në vendet nga i marrin, nga vendet e origjinës, dhe kjo pastaj do sjellë një stabilitet të çmimeve. Si dhe hapja e tregjeve ndërkombëtare, po lëvizin dhe do kemi ulje çmimesh.